Bashkimi Evropian nuk ka kërkuar qytetarëve të saj që të grumbullojnë sa të munden ushqime dhe furnizime jetike, të cilat do t'i mbanin të sigurt për të paktën 72 orë nëse ndodh kriza e luftës. Paralajmërimi është bërë nga Komisioni Evropian, e kur dëgjon thirrje të tilla, pyetja që të lindë është: po në vendin ton çfarë masash sigurie mund të merren në rast rreziku? Sigurisht që mendja të shkonte bunkerët, objektet e kudo ndodhura, pasojë një projekti 10 vjeçar që filloi në vitin 75 dhe u mbyll në 85-ën. Rezultoi me ndërtimin e 174.000 bunkerëve në të gjithë Republikën e Shqipërisë. Mendoi që thirrjet janë në kuadër të një testimi dhe para përgatitje të opinionit publik dhe qytetarëve për të përgatitur dhe institucioneve të çdo shteti për të marrë masa konkrete për çdo lloj situate, pandemi apo tërmet, por nuk duhet të harojmë që dhe një luftë e mundshme mund të jetë afër dyerve të BE-s. Kjo jo për të rritur nivelin e panikut, por për të treguar që duhet të jemi të gatshëm për të përballuar çdo lloj krize. 72 orë janë si një lloj kohe që nevojitet qoftë për institucionet, por qoftë për qytetarët, për të menaxhuar dhe për të ardhur ndihma të tjera nga vendet e paprekura, për të shpëtuar jetët njerëzore, shprehet Faik Basha, ekspert për sigurinë.